Programi informativ i Radio Kosovës. Edicioni i mbrëmjes. Ideja e kryeministrit Edi Rama për konferencën ndërkombëtare për Kosovën nuk shihet si zgjidhje nga kryeministri Albin Kurti. Opozita kërkon seancë të jashtëzakonshme në kuvent, lidhur me masat e bëjes ndaj Kosovës. Varroset 17 vjeçari i vrarë në Francë, Parisi vazhdon të jetë në kaos nga protestat e dhunshme. Moti nesër i ndryshueshëm dhe me rrebesh e shiu, temperatura më e lartë 24 gradë Celsius. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mbrëmjes në Radio Kosovë. Me ju në vazhdim do të jem unë Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Ylli Leci, ndërsa redaktori edicionit Pezit Krasniqi. Bashkimi Evropian ka konfirmuar se ka marrë disa masa për Kosovën për shkak të mosmarrjes së veprimeve për depërshkallëzimin e situatës në veri të Kosovës. Një zëdhënës i Bashkimit Evropian ka thënë se është pezulluar përkohësisht puna në organet punuese në kuadër të marrëveshjes për stabilizim asociim. Gjithashtu, Kosova nuk do të ftohet në takimet të nivelit të lartë dhe vizitat dypalshe do të pezullohen. Pas konfirmimit të masave sankcionuese të BE-s ndaj Kosovës, ka reaguar ish kryeministri Abdullah Hoti. Hoti ka thënë se qeveria se ka njoftuar as kuvendin dhe as qytetarët për këtë situatë re. Ai ka kërkuar që kuvendi të mblidhet për një seancë të jashtëzakonshme për t'u dakorduar për veprimet. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti nuk e cilëson idenë në një konferencë ndërkombëtare për Kosovën dhe Serbinë si një zgjidhje potenciale për tejkalimin e tensioneve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ai thosë se zgjidhja për tejkalim të situatës është zbatimi i marrëveshjes së arritur në Bruxelles. Krejtë çfarë duhet bërë është që pa kushte të zbatohet ajo marrëveshja bazike në tërsinë e saj dhe në mënyrë të balancuar. Kjo duhet të bëhet dhe ne për këtë angazhohemi në Bruxelles në takimet që kemi, ka thënë kryeministri Kurti. Ideja për organizimin e një konference ndërkombëtare për Kosovën fillimisht u dha nga kryeministri shqiptar Edi Rama. Ai edhe sot ka theksuar se duhet këmbëngulur për të shfrytzuar këtë potencial të madh të aleancës dhe bashkësisë euroatlantike për ta detyruar Serbinë që ta pranojë planin franko-gjerman. Pajtim Çuni. Kosova duhet të veproj sa më shpejt dhe të rikthehet në tryezën e dialogut me Serbinë e të punoj për normalizimin e marrëdhënieve pa u bërë vonë, kështu thot në një intervistë për Euronews Albania, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Sipas tij, Kosova është duke humbur kohë duke mos e pranuar planin franko-gjerman dhe se mundësitë e humbura janë avantazh për Serbinë. Çdo orë që kalon, çdo ditë që kalon, duke ardhur vërdall, duke i bërë leksione Evropës, është kohë e humbur që mund të çojë në tretjen si kripa ndet të gjithë vullnetit të bashkisë euroatlantike dhe nesër mund të ndodhë Kosova detyrohet të gëlltisë diçka të rëndë. Ndërkohë që sot nuk është detyruar të gëlltisë diçka, po është detyruar të punojë që Serbia ta gëlltisë atë që është vënë aty në tryezë për Kosovën. Duke folur për zhvillimet e fundit në Kosovë, veç mas ato në veri, kryeministri shqiptar tha se Kurti po gabon me veprimet e tij, teksa e luti shefin e ekzekutivit kosovar që të dëgjoj miqt ndërkombëtar. Të lutem, Albin, të lutem, kupto që je gabim, kupto që është koha për të përqafuar bashkësinë euroatlantike, kupto që është koha për të ulur bashkë me bashkësinë euroatlantike dhe për ta marrë këtë fitore që ta kanë sjellë aty në tavolinë dhe që nuk po e shef që e ke aty, nuk e ke me oso kukën atje lartë në ato pyjet e veriut ku lëvizin kriminel. Tutje, kryeministri Rama theksoi në intervist se shqiptarët duhet të çojnë përpara planin franko-gjerman edhe të japin z. Sipas tij, Kosova ka mundësi ta shfrytëzojë mundësitë që po jepen për të detyruar Serbinë ta pranojë këtë plan edhe t'i hap vetës dyert drejt njohjes edhe të ardhmës euroatlantike. Edhe ministri i jashtëm i Maqedonisë e Veriut, Bujar Osmani, bën thirrje që situata të shtensionohet. Në një intervistë për RTK-n, Osmani ka thënë se është një vlerësim i përgjithshëm se ka potencial serioz për eskalim me pasoja të shumëfishta për Kosovën, Serbinë, por edhe tërë rajonin. Unë mendoj që është në interes të Kosovës, po edhe Serbisë natyrisht që të fillon me një herë procesi i implementimit këtij plani të
deeskalimit të situatës, për shkak se të është një vlerësim i përgjithshëm se ka një potencial serioz për një eskalim atje me pasoja të shumë fishta edhe për Kosovën, edhe për Serbinë, po edhe për tër rajonin, prandaj mendojmë që çdo ditë e vonuar në këtë drejtim shkon në dëm të rajonit, po edhe në veçanërisht në interes të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani ka uruar Spanjën për marrjen e presidencës radhës Bashkimit Evropian. E Spanja, e cila sot ka marrë presidencën, ka thënë se së fundmi se nuk ka ndryshuar qëndrim sa i përket mosnjohjes pavarësisë së Kosovës, ndërsa mbështet tentimet e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Muharrem Saragjolli. Presidentja Vjosa Osmani ka uruar Spanjën për marrjen e presidencës së radhës së Bashkimit Evropian. Mezi presim të vazhdojmë përpjekjet tona për ta sjellë Kosovën më afër Bashkimit Evropian gjatë vitit 2023. Uroj Spanjës një presidencë të suksesshme, ka shkruar Osmani në Twitter. Gjithashtu presidentja ka falendëruar Suedinë që deri tani ka pasur presidencën e Këshillit të Bashkimit Evropian. Falenderoj kryeministrin e Suedisë Ulf Kristersson për udhëheqjen dhe angazhimin e tij për sigurinë dhe stabilitetin në Europë, vjen postimi presidentës. Ndryshe Spanja sot ka marrë presidencën e Këshillit të Bashkimit Evropian, të cilën do ta mbajë deri në jetor të këtij viti. Një ditë më parë ambasadori i Spanjës në Beograd Raul Bartolome Molina theksoi se qëndrimi i vendit të tij është i qartë. Spanja nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, ndërsa mbështet tentimet e Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ky qëndrim nuk ka ndryruar dhe as nuk do të ndrojë, dhe të gjitha latët tani din këtë shumë mirë, tha Bartolome. Spanja është një nga 5 vendet e Bashkimit Evropian që nuk njohin pavarësinë e Kosovës bashkë me Slovakinë, Rumaninë, Greqinë dhe Çiprin. E para rendësia e Spanjës, presidenca suedeze Bashkimit Evropian që ishte më 9 janar kishte nisur konsultimet me vendet anëtare lidhur me kërkesën e Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian. Kosova kishte dorëzuar kërkesën formale për antarësim në BE më 15 dhjetor të vitit të kaluar. Informohu sakt, drejt dhe shpejt. Radio Kosova. Sot në moshën 50 vjeçare ka ndërruar jetë punëtori i Radio Kosovës Ylli Hoxha, i ndjeri që një kohë vuante nga një sëmundje e rëndë. Ai ishte një punëtor i zëdhshëm i Radio Kosovës. Ylli Hoxha u varros sot në varrezat e fshatit të tij të lindjes Krajkov. Një stuhi shiu i rrëmbyeshëm përfshiu sot pas dite Prishtinën dhe një pjesë të madhe të vendit. Sipas raportimeve nga terreni, shumë drunjë janë shkullur e një çati është rrëzuar në lagjen bregu i diellit, duke dëmtuar veturat e parkuara dhe duke rrezikuar jetët e njerëzve. Mot pavarësisht i ngjashëm parashihet edhe për ditën e nesërme. Qeveria e Kosovës ka filluar punën për racionalizimin dhe vendosjen e vijave llogaridhënse në agjenci të pavarura dhe ekzekutive. Nga qeveria nuk kanë treguar për Radio Kosovën nëse ky proces do të përmbyllet si vjet dhe sa agjenci do të shuhen. Nga shoqëria civile thonë se racionalizimi i agjencive të pavarura është shumë i nevojshëm dhe duhet të përmbyllet pavonesa. Edhe një raport nga Pajtim Çuni. Numri agjencive të pavarura dhe atyre ekzekutive që funksionojnë në kuadër të institucioneve publike vlerësohet i madh prej vitesh. Me qëllim të racionalizimit apo edhe shuarjes së disa prej tyre, qeveria Kurti ka marrë disa veprime konkrete gjatë dy viteve të fundit. Radio Kosova ka pyetur zëvendës ministrin e punëve të brendshme dhe administratës publike, Bardhyl Dobra, nëse pritet që procesi i racionalizimit të agjencive të pavarura dhe ekzekutive të përmbyllet gjatë këtij viti dhe sa agjenci mund të mbyllen. Duke mos treguar nëse deri në fund të këtij viti do të përmbyllet procesi, Dobra tha se janë duke punuar në këtë proces dhe se rezultatet mbetet të shihen. Numri sakt nuk mund t'ua jap sepse ekipet janë duke diskutuar me gjitha institucionet, që nga marsi nëse nuk ka bërë me kimi edhe një metodologji për shuarjen e krijimin apo bashkimin e agjencive, e cila na drejton në procesin që duhet të marrë. Unë nuk e përjashtoj mundësinë e krijimit të agjencive të reja, po agjencitë që nuk do duhet të ekzistonin apo ato që duhet të ishin diku tjetër. Naser Shamolli, hulumtues në grupin për studime juridike dhe politike, thot për Radio Kosovën se racionalizimi i agjencive të pavarura është shumë i nevojshëm dhe duhet të përmbyllet pavonesa. Shamolli thekson dy aspektet që tregojnë rëndësinë që ka racionalizimi i agjencive të pavarura, të cilat, siç thot, janë të shumta në numër. E para, për të zgjuar numrin që është mbi 10, përkundër që disa iniciativa nga
qëria dhe kjartalja janë ndërmarë, po janë shumë simbolike, janë dikon 6 fazësi që dërme tani janë rasenzuar, po që në praktikë realisht funksionën si ato vjetrat, dërso tjerat do të jetë një plan i qartë dhe një vullnet politik që këtë proces do të përdozë në shvetë që është mundë. Si pas Shamollit, përveç racionalizimit të agencive të pavarura, i rëndësishëm është edhe racionalizimi dikastereve të ndryshme në për ministri të caktuara, të cilat duhet të kenë organizim më të mirë. Lajme nga bota. Trupi i pajet i 17 vjeçarit Nahel, i cili u vra të martën e shkuar nga policia franceze, është varrosur sot në periferi të Parisit. Familjarët e viktimës i kërkuan mediave të qëndrojnë larg kësaj ceremonie. Funeralit i parapriu një tjetër proteste dhunshme në të gjithë Francën, derisa forcat speciale arrestuan mbi 1300 protestues. Në mbledhjen e fundit të qeverisë u vendos pezullimi i përkohshëm i transportit publik, ndërsa shumë aktivitete kulturore dhe sportive në të gjithë Francën u anuluan. Edhe presidenti Emmanuel Macron anuloi vizitën zyrtare në Gjermani. Parashikimi i motit. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës për të dielën paralajmëron mot të ndryshueshëm dhe me rreshtje shijue shkarkime rrufesh. Temperatura më e lartë pritet të arrijë në 24 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ne ju falenderojmë për vëmendje. Mirëmbrëmje.